بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ذو الجلال فلم درم صلوات الله سلامة درقم بمحمد صلى الله عليه وسلم بفاميليا نتيم بشوكة التيذن بجيثة تتسلت ديكن ذي ترسوين أروغن محمد صلى الله عليه وسلم درنا ديتن جكيمت. Tema e dersit ka të bënë në lidhje me i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi ve sellem mëshirë për alemin. Nuk themi mëshirë për botën, për krejt alemin. Edhe për njerëzit, edhe për gjinët. Allah Gjëshanuhu në Kur'an e cek edhe thot për pejgamberin e Islamit, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ne të kemi dërguar ti o Muhammed mëshirë për krejt alemin. Për diçka shumë më të madhe. Misioni i pejgamberit e Islamit nuk është i veçantë vetëm se për njerëzit, është edhe për xhinët. Çka ne nuk i shohim. Edhe ata kanë për obligim të ndjekin pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, edhe atyre pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka qenë obliguar të vëmëson islamin, dhe një kohë është largu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem prej njerëzve dhe ka komuniku me ta dhe u ka mësuar islamin. Gjithashtu ka qenë edhe mëshirë edhe për kafshat. Edhe ka në shumë raste në për hadithe që tregohet mëshira e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe mbi krijesat, mbi kafshët, siç është edhe një rast në të cilën tregohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pa një kec i cili i është anku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtu më njëherë lind pyetja tjetër: dikush mund të se si mundot kafsha të fole. Këto që kanë laik, apo këto që kanë pafeja ateista, më njëherë ishtin këta shubhe, këta dyshime. Për këtë arsye muslimani duhet të jesë i përgatitur. Edhe shpesh dë njëherë, kur folish për çështje të ahiretit, të banë, thotë, te ke folë me Zotin. Unë s'kom folë me Zotin, po tja ke folë me Zotin. E tja, kje një argument që kam sulmon më unë, kam argumente. Ne, përderi se e besim Koranin, edhe sonetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e dim që ka këta di burime janë sakta, i marim strikt që ashtu si qenë. A ka dikush, ma i dishim se Allahu subhanu tala kur na të regon për diçka. E dim se si ka qenë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe deri sa vim tek besimi në Allahu subhanahu wa taala, dhe kur vjen ndonjë hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çka e themi hadithin e dhe mi tjet. Ama ai s'ka beson, ai çon është ateist. Pritet si mundi të thash lehtë. E ki ka problemin një herë se ki dyshon te Kurani, dyshon te suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A dhe disa çështje kur tregohen për ata që nuk besojnë mucizet sikur janë të pakapshme. Mrekullit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe një prej mrekullive ose i dërguar Allahu subhanahu wa taala ka folë edhe me kafshë, gjithashtu edhe dim edhe Sulejmani alayhis salam ka folur me kafshët. Ky keci ankohet pejgamberit sallallahu alajhi wa taala dhe thotë, ja Rasulullah, thotë, unë ishem thotë në shkretin. Ki thotë më ka shtrëngu shumë, thotë, as nuk më therën, bëm rahat, po as nuk më shonë, thotë, qëkoj thotë të japë fëmijëve të mi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, kush është zotnia i kësaj? Dhe i tregon filan. Thotë, si do mirë me këtë amashet, thotë. Thotë, jo, jo, i dërgoj Allah të merë, thotë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam lëshon. Transmetu si rastit të e kam dëgju, thotë, atë kecin, duke thonë, e shëdojnë la ilaha illallah, e shëdojnë Muhammed Rasulullah. Thotë, pra, mëshire pejgamberi sallallahu alajhi wasallam reflektohet edhe tek kafshët. E kjo të regon se qëfar mëshire dhe qëfar bazamente të forta ka islami.
çfarë modeli edhe çfarë sistemi i madh është Islami. Në media kur njëherë nuk i tregojnë këtë çështje. Në media apo nëpër internet apo nëpër lajme asnjëherë nuk e cekin se pejgamberi s.a.s. kërkon diçka ndodh kjo. 29 vjet e kanë luftuar mushrikët e Mekës. 15,000 vjet që ka qenë Mekë, kreti ka amnestuar. Për kërnjoni që ka marrë asë i hakmare. Kjo dhe më dhënë është një mesaj i madhë, këtë se ne bënë kërkush. Për të shka, gjithë herë mundohën e qesin dezinformatën për para informatës. Edhe muslimën të shkret të cilët nuk e njofin mirë islamin, bëjnë prej e medijave për fat të keq, apo që ka thuhet sot është islamofobia. Shifni edhe të këne dhe më thonë nëse gjithë herë dhënë të abin mjekërën si shenje terrorizmit. Sonetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në qëfar metode e përdorin këtë? Një njerë që ka e ma sonetin e pejgamberit dhe mundohet tjesi ma i përpikt në sonetet e pejgamberit, fjale ati ka ma shumë pesh. Po, edhe një njerë që ka imësën tjerët edhe vetë nuk e praktikon, kjo nuk është e mirë. E çka ju bëjnë njerëzve? Në që fse qërë sot internetin e po YouTube nëse diçka tjetër, videot e ndryshme të islamë, shumë që në gjallarë e kemi mjekër. E çka në qëta shpuna? Të të largoja e ti si gjenë diçka qka prej o kola, prej në rreth, të të largoja prej islamit. Shumë bavon mund të marrë i vesh. Ishte një rast njëherë se njeri duhet të mendoje pak, Allah Gjishanu i ka dhanë edhe logik. Nuk duhet gjithë herë paragjikush për dikant pa e njoftë. Si të mos kohë në sotit ka ardhë dërin atë gjendje se që muslimani fugët kërshi qafirit. Mund do të mund me pavesimtarin i mirë të dvetin e hudhë. Kjo nuk është as pak prej islamit. Si të qoftë, mos dalim prej temës, ishim tek tema i dërguar i Allahut s.a.s. mëshirë për alemin. Në vazhdim dhe qofim disa hadithet të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam ku demonstrohet kjo mëshirët e dërguarit e Allahut sallallahu aleyhi wasallam. Ebu Hurejra radiallahu anhu, shoku i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, transmetuesi më i madh i haditheve të dërguarit e Allahut sallallahu aleyhi wasallam, thot i than të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wasallam, u do alel mushrikina. Lutu i dërguarit Allahut kundra mushrikve. Allah e t'i shkatroje. Qka tha? Inni lem ub'athu la'anën wa inne ma bu'ith të rahme. Unë nuk jam i dërguar për t'i malku njërzit, për t'i largu prej rahmetit Allahut, mirë po jam i dërguar më shirë për njërzit. Që kjo është mesajji i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Kjo është islami. Në qëse dëshiron dikujt të ja tregojsh islamin, tregoja sa ma letë, sa ma butë dhe sa ma mirë. Në qëse dëshiron të pranoje dikush islamin dorë të ande, apo t'i kthehet rrugës Allahu subhanahu wa taala, i cili është i devijuar, duhet islamin t'ja tregosh sa më mirë, më butë edhe më lehtë. Sepse kështu tek njerëzit është traditë e pranojnë me fjalë të mira dhe fjalë të buta. Në qoftë se e përdorash përsin, edhe çdo herë mallkon, ki qafir, ki bidatçik, ki fasik, çdo herë zemra jote është e vrasht dhe njerëzve, kuri nuk ka rahmet për tjerët, atëherë edhe njerëzit nuk dunë se mendojnë se kështu është islami. Në njerëz që ka hirë në islam mendojnë se bëhon ti ega. A e kundër të du tjese. Edhe ai që ka është i egrë para islamit, kur hirë në islam bëhon shumë i bukë. Që ka ndodhe dhe me Halit ibn Velidin radiallahu anhu, tregohet se para se me pranu islamin, shpatër nuk e ka shtia asë njëherë në kalëf. Gjdo herë e ka majtë, kështu.
Do më thonë, nuk ka prit diçka edhe më njëherë e ka përdor shpatën. Islami kja e jesë, qka e bani, Halit ibn Velidin, atë shpat të shfridzon në rukë të Allahot edhe u bon sebep një disa shtetet të mëdha hinë në Islam shkaku i Halit ibn Velidit. Gjithashtu në hadithin e Buhurerës transmetohet se i dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë innama ana rahmatun muhdat, me të vërtet un jam mëshirë udhëzues për njerëzit. Jo çka udhëzimin unë kam dorë. Unë va tregoj njerëzve rrugën e drejtë. Rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mund ta mësojmë vetëm nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Rrugën e drejtë të cilën na mësojnë pejgamberët është rruga për nga xheneti. Këtë mund të ta mësojnë vetëm pejgamberët. Kur një filozof ose kur një njeri ditur nuk mund të tregojë se çka ka atje në xhenet. Këtë ta tregon edhe rrugën për tek Allahu subhanahu wa taala ta tregojnë vetëm të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ana Muhammad." Unë jam Muhammed i lavdruar. Wa Ahmed. Edhe kjo ka të njëjtin kuptim. Më i lavdruar. Do të thonë këta janë disa prej emrave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ana al-Muqaffi, jam vula e gjithë pejgamberëve. Wal Hashir, çka do të thosë Hashir? Është pejgamber që njerëzit do të bëhen kret në ditën e gjykimit tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të filluar gjykimin. Kur një pejgamber nuk e merr këtë kompetencë në ditën e gjykimit, ta lut Allahun subhanahu wa taala për të filluar gjykimin. I pari që fillon edhe lutë Allah subhanahu wa taala është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, andaj edhe prej emrave të tij është Al-Hashir. Gjithashtu Nebiu Tawbe, pejgamber i pendimit. Pra një njerëz që ka bën gabime edhe kthehet, pendohet, i pranohet pendimi. Gjithashtu prej emrave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është Nebiju Rahme, pejgamber i mëshirës. Ky ishte hadithi i Ebu Hurerës radhiyallahu anhu. Gjithashtu mëshira e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam jo vetëm gjatë marrëdhënieve të përditshme me njerëzit, po edhe gjatë luftës ka qenë shumë i kujdesshëm. Se si është sjellë me armikun e tij. Andaj gjihadi, lufta në rrugë të Allahut subhanahu wa taala ekziston në Islam. Mirëpo gjihadi ka rregullat e veta. Kur gjihadin e marrin në kompetenca njerëzit të cilët janë të paditur edhe kanë vetëm emocione, shpesh bëjnë dëm më shumë se sa dobi. Edhe këto i shohim ne me kalimin e kohës, sidomos sot këto mediat veç presin dhe një ekces të vogël edhe më mëni herat e marrin edhe ekcesin edhe bën shumë të madhe. Ishte një rast që ka ndodhi dhe më thonë në Siri, ishte ka dhe e dikush dhe qashtë tja presin dorë. Shqyqoni se si imson edhe shejtanit i përdorin këto argumente vetëm për vetën e tyre. Thamë që ato çështjet çka Islami është i bazuar në mëshirë, asnjë nuk e tregojnë. Vetë që i marrin këto më ekstreme, çka kur ta shohë populli i vet, e din çfarë mentaliteti ka populli kur e shef thotë, "Ah, oh, me këtë thot video do bëj bomb të madh." Edhe për shembull ka raste çka janë lehë do të ri, e kanë marrë dhe tash ja hekin dorën, duke mëse marrë parasysh që janë luftë. Omeri radhiyallahu anhu nuk vë ka prej dorën kur ka pas urit madhe në Medinë. Pse? Pse njërzit kur s'kanë edhe dalin edhe vedhin? Ha? Këto duhet me shiqu këto çështje për njëri kur se njef mirë shëriatin edhe qka që këtë video për shemull e kanë marë
Dhe kur janë nxjerrin dorën ajo thika nuk prit ke hiç. E dang, e dang, e dang. Edhe stash ata e incizën. Kana tjetër, dhe më thonë, kur ta shofish, edhe servon këtë nesër, Evropës ose Amerikës, edhe thonë, që kanë shtë islami? Shkithet në shtetë islam. Ato, kur e shofin këtë tutën, dhe njëtë, shkjo, s'na duhet. Për këtë arsye, ka shumë çështje, çka nuk janë, si shtujnë dhe njerë e thujnë, të në një fjalë, çka fletoran, nuk hatë. Nuk do më thonë që njeri ka lexu diçka edhe më njëherë dalë kitë djetartë t'i sulmoje. Edhe euforia, gjithëherë muslimanëve kushton shumë. Tek ne, edhe tek ne si popull, shpesh dhe njëherë ngutemi dhe i marim kompetencat e hoxhallarëve. Apo kompetencat e fletë dëkush, qka nuk merr vesh nga islami, fletë për çështje të mëdha të umetit islam. Edhe kur bien gabime, nuk din pastaj si dale prej tyre. Për këtë arsye edhe Shehul Islam Ibn Taymi Rahimullah thotë se njeriu i cili nuk i njeh maqasid ush-sharia, qëllimet e mëdha të shariatit, bën edhe shumë gabime të mëdha, dënier mund bëjë dëme të mëdha, duke menduar se bën dëni të mirë. Kjo është e njëjta kur ndrohen profesionet. T'japish dëni hoxhës dëni vetur të ndreqe edhe ajtë njëse ma të vetën Allah le mund t'a bëjë diçka dhe qka të eksplodoje pëse nuk e ka atë profesion edhe në qëfë se thotë unë e di diçka mirë po prap esencën nuk ja din ati zanatit e njëta është edhe një njëri që ka lidzu din prezenton në përderse ama nuk e njëfë komplet mirë islamin. Çfarë rregulla ka, çka ka, s'din as arabisht, nuk din as usul, nuk din as fikë, kështu me radhë. Dhe kur ta shofish, dënjëherë ai që është vetë hoç, frigohet në disa raste të flasi se ka shumë divergjenca të mëdha ose mendime të ndryshme të ulemave, vjen dikush të kreti dan, kjo kështu, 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 kështu. Edhe ti çuditesh domethënë se sa i Zoti na vetët. Mirpo, pas një kohë, çdo persona të cilët mundohen edhe çdo herë jetën e qenë me emocione, me kalimin e kohës se shohim se çka krejt ata veprimet të cilët i ka bëjë kthehen bumerang. Kjo sepse nuk respekton hierarkinë apo nuk respekton hoxhën, imamin, atë që ka din më shumë se ky person i thjesht i cili nuk është kompetent për të folur në këtë çështje. Andaj ishim edhe tek xhihadi, se dhe xhihadi i ka rregullat e veta. Në që fse del prej regullave të vete dhe se qali qka tim teket me menën e vetë boje, atër bëhot ma shumë dëmë se sa dobi. Për këtë arsye, ma shumë qka i frigohen sot të pabezimtarët gjihadit, kur gjihadi është me regulla. Gjihadin të cilin u dheqin njërzit menëshëm edhe qka shqeqen pak ma larkë. Jo njërzit thjesht, dhe më thonë, qka u zohë në islam, ose të kalurën e kam pasë kërkundi dhe i merë kompetencat për të folë për islamin. Këto në shumicin e rastëve shpesht ndodhin dalin shumë të rezikshëm, duke shumë të tosë si ki në folë që tash kretë kundra disa njerëzve, ose kësi me thonë duke shumë të amare që folë kundra gjihadit. Gjihadi është, mirë po gjihadi ka regullat e vetë. Që të personat që kanë marë dhe gjithëherë kur kanë dalë për regullave, kanë bërë si kanë desh vetë, gjithëherë më shumë ka pas dëmë se sa dobi i kjo është realitet që ka e kemi pa. Allah subhanahu wa taala në Kur'an thot: "Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbu al-mu'tadin." Mos e teprojni sepse Allah subhanahu wa taala nuk i don ata të cilët e teprojnë. Kjo është për në luftë. Ktu mrenda hin, çka hin, çka thanë Ibn Qudamah në Mughni, ndalohet edhe gjatë vratësjes çka el-muthle masakrë. Që se vret lehen, nuk kje nevoj më ta masakrysh. Së është kjo prej islamit. Kanë dalu për nga mërë së sëmë në një gjithë tjilë, el-gullull, dvedhish plashk lufte, kjo është e ndalume. Për dëri sapë nuk i ndanej emiri, komandanti suprem, plashkën e luftës nuk lejohet të vjedhish.
ka rregulla domethënë dhe aty mrenë nuk është kët pa ushall si amermenia dekujt. Për këtë arsye Islami është sistem. Shariati është sistem i jetës. Në çdo portë të jetës ka argumente prej Kuranit dhe për Sunetit se si duhet të ballafaqohemi me ta. Gjithashtu është ndaluar vrasja e grave. Në një luftë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pa një grua të vrame dhe ka thënë ma kanat hadhihi li tuqatil, nuk është dash kjo grua të vritet. Fëmijët nuk vriten. Pleqt, të cilët nuk janë stratega dhe nuk kanë të bëjnë me lidhje me luftën. Dhe njerë mund tjesi të kush nuk lufton, mirë po, është strategi luftës. Në këtë rast, dalon meselja. Priftrin të cilët janë izolu në ato adhurimet e veta, nuk lejohet, sepse ka ardhë ndales për për nga mesës rëmë, tilam ata, për dërisa nuk ju ndimën qafirave kundër neve. Të smuntit, në luft bisedo, qërave, që nuk shofin, për posë se, atyre të cilët të luftojnë për këtyre grupeve. Në qësë se të luftojnë, atër të lejohet lufta, sepse duhet të mbrohesh. Për ndryshe, pejgamberi s.a.s. nuk e ka të leru një gjë të tillë. Bile-bile, Islami shkon deri tek ajo çka edhe hajvanët, kafshët nuk tolerohet të vriten përderisa nuk ka dëni dobi apo dëni pikë strategjike prej tyre. Nuk lejohet edhe të kallen breqetet. Sepse shqyrtohet çfarë lufte e të mëson Allahu subhanahu wa taala se si të jesh edhe në luftë kujdesshëm. Në luftë nuk merret vesh. Mirë po, muslimani i denë edhe i devotëshëm edhe këtu, do të kesh kujdes. Për këtë arsye, popujt e huj, kër i kanë po ushtrin islame, për këtë arsye ka me të islami. Gjdoherë, njerëzit ma shumë pranin me vepër se sa me fjallë. Se kur të shem me vepër, bindët që ka e njëri mirë. A ndoshta me fjallë, me ndonë që jo imponysh diqka. Për këtë arsye ka ndodhë në kohën e Omerit radiallahu anhu, një rast interesant, e ka qliru një vend të Omerit radiallahu anhu, dhe ai populli kanë thënë, ne nuk bëhemi muslimat, do të paguim gjizje. Gjizje është një tatim, dvogël që ka e pagun, ai që ka është pabesimtar në shtetin islam. Që se ka mundësi e pagun, që se s'ka mundësi nuk obligohet. E çka ndodh? Omer Radiallahu va merr gjizjen këtine, nga shkaku çka këta sigurohen për shtetet islam. Mos i sulmojë dikush. Çka ndodh? Mas një kohë Omer Radiallahu thotë, nuk kemi mundësi t'ju majmë juve në mbrojtjen tonë, dhe va kthen krejt parë çka ka dhënë. Mreti në të kohë, ose sekretari i shtetit, të të marrë diçka dhe të tapë, kjo s'ka ndodhë. Kërë shofin si qëfar drejtësie, vepër anë kjo, t'ja këthesh. Më thënë realitet. Qëka ndodhë? E pranin islamin, që thënë kjo ka në diçka e mirë. S'ka ndodhë, kur një herë qëka prisi, kryetari, apo elita e shtetit, dveprojë qëka që drejtë. Për këtë arsye dhe më thonë, ka edhe shumë vende, Indonezia, që të vende tani Filipinët që janë, atë e kam pranu islamin jo me luftë, si së të këtë dë njerë veç me shpatë. Tre këti i kam bë muslimant ma ata, kër i kam pasë si satë devocion, edhe si satë shilë që mjanë tre këti, nuk rajnë, nuk mashtrejnë, nuk vjedhin, e kam pasë që është diçka e mirë edhe shkaku i kësa e kam pranu edhe islamin. Gjithashtu nuk të lërohet edhe prishje e shpive pa kunifar nevoje. Keni po zullum qartë, i kemi po në shumë okupator në, edhe këtu në Balkan, në mësu me luftme, për dhe gjatë historisë, i kemi po edhe vetë bëjt zullum pa kunifar arsije. Edhe kure shofin ma që ka janë të elshu vendin, prishin, bëjnë
Të muslimanët kjo nuk dohet, me i pa luftrat të muslimanëve në përgjithësi tanët, janë shumë pastra. Ne kina rahmet, fëmijën së në veti, kështa me tonë dhe kush. Edhe se është qafire, mushriku, se qka tjese ti nuk ke zemër të vrasë. Ato e bëjnë. Ato liqka e vrasin fëmijën, po edhe gruën kërë shofin me barkë, janë nxjerrin fëmijën edhe e vrasin. Fëmijën mrenë në barkun e nanës, kjo ka ndodhë, e kemi pa gjatë historisë. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është pa një grua cila ka qenë e vranë në luftë dhe ka ndaluar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pastaj të vriten gratë edhe fëmijët. Kur e ka çuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dëni ushtrinë e tij për në luftë e ka këshilluar të ketë frikë Allahut subhanahu wa taala ai vetë edhe musliman të cilët i ka në përgjithsin e vetë, pas ta ju që ju ka thonë, u gëzu bismillah, luftoni në emër të Allahut, në rrugën e Allahut, subhanahu wa ta'ala, fise bilillah, katilu men kefera billah, luftoni ata të cilët i bëjnë kufër Allahut, subhanahu wa ta'ala, u gëzu, wala të glu, luftojni, mos e të projni, wala të gduru, mos mashtrojni, wala të me thilu, mos masakrojni, wala të këtulu validen, mos vrit një fmi, wa idha lëkita aduve kemi në mushrikine, fëduhum ila thëllathat e khisal, kur ti takosh armikt e tu, ti thrasish në tre qështje. Në qëfë se e pranen janën për e tire, e pranen islamin e tërë largohu dhe mos i luftoje para është islami, të se bon musliman atër, i kanë të njëtë drejtët që i kemi ne, që se pranojnë këtë atër e dita është bedhëllul gjizje dhe një gjizjes, në qëftë se nuk e pranojnë edhe këtë të ditën atër, është lufta me ta. Këmë dohtë kërko shtet islam. Dish shekujt e fundit, 200 vitet e fundit, muslimant nuk e kanë sulmuar dhe një shtet tjetër pa besimtar. Këtë nuk e thot dhe një musliman, këtë e thot një qafir pa besimtar, mirë po i drejt. Analizë Gjermanë e cekë qka në qëfë se shofi moralitetin është se përëndimi në 200 vjet e fundit ata kanë sulmuar shtetet islama. Ne nuk kemi sulmuar dhe kanë. Në përgjithësi, muslimanë gjithë herë mbrohën që ato qka e janë. Kjo është qështje e historisë, për këtë arsye, ne si muslimanë dhe njerë duhet edhe të lexojm, sepse të dim, të njohim edhe historinë tonë, sepse kanë thonë disa prej poetëve, i kreu tariha, i thfihi l'iber, dhalle komun, la ja'rifu l'khaber, lexojnë historinë, sepse në histori ka mësim, ka humbur një popull i cili nuk e njeh historinë e vet. Andaj sidomos edhe historinë e popullit tant, edhe historinë e islamit, çdo kush është mirë të lexon. Prej te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, te hulefai rashidinët, tek tabiinët, pastaj që kanë ardhur dietarët mas, tek emevite, abasite, perandorinë osmane, si ka ndodhur, çka ka ndodhur, duhet të jemi vegjilen dhe këtire qështjeve, sepse kur nuk e njofim qafirin, edhe pse duket i amël, i but, i mirë, kur vjen puna interesit, gjithë herë e ka mendu keq për ti. Në qëfë se mendoj që ka fle, armiku asë njëherë nuk fle, edhe kur fle, mendoj se si të të boje dam ti. Gjithashtu, prej shembujve, të mdha ku të reguhet mshira e të dërguarit Allahut sallallahu aleyhi ve sellem është rasti i pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem me melekun e kodrave. Kretë dim se si e pritën pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem në Taif. Mendoj se në Mekke nuk i kam pritë mirë edhe shpresoj se në Taif du të pritët ma mirë. Mirë po e pritën shumë keqë pra me gurës për nga mërën sallallahu aleyhi sallam, asë qëka e kanë gjuhë fjallën, mërë për e kanë pritë me gurës.
Për këtë arsye, edhe sprovat në rrugën e davës, ai që ka e merë punën e pejgamberëve, i ka shumë të mëdha. Për ne, elhamdulillah, i kemi musliman këtu. Kërkush, Allah nuk të kara njëherë në shpullë, ose të qesi me gurë, edhe me i folë dëkujt për islamin, ose me i thonë pejgamberi dhe selam, me njëherë jepën sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ndoshta nuk i falë namazin, ose nuk dingë nga islamin. Me këto duhet me punu ende më butë. Me që ata njerëzit e egrë, që ka kanë qenë në pjesën e Mekës, pra të shkretinës, njerëzit forë, trondë, Mekë janë shkret kodra. Kodra edhe të prejt shkëmbin, gurit. Pejgamberi së sëlam ka arrit që ata me të botë nga da ka da të ishti në islam. E ardhë me leku i kodrave pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe i tha ba'athani rabbi i lejke li te murani bi emrik. Më ka që Allah Gjëshanuhu për ti, apo stafat, edhe qka të thujsh ti, vëpëroj. Ndimes nga në Allahut Subhanahu wa ta'ala. Fëma shit, me leku i thot qka të dush, me leku i kodrave. In shite, atë bëktu alejhimul Ah, shebejn, në qëfëse dëshiron këta di kodrat e Mekës, i përmbisin mbi popullin e Mekës. Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam meleku të kodrave? Bel arju an yakhruj Allahu min aslabihim men ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bihi shay'an. Jo, mirë po shpresoj që ka Allah sënë të ala për e këtire të nxjerë njërës të cilët dhe të ardhurojnë Allah dhe nuk dhe të bënë shirkë. Që misioni për nga meri që Allah a.s. sa gjatë ka shiqu. Dhe bëke duo, më njëherë, kur ka për nga meri dënimi Allah dhe jenë më njëherë. Qka ka thamë shpresoj se dëkush do të dalë prej Mekës dhe do t'i bën sejda Allahot dhe nuk do t'i bën shirkë Allahot së në tëre. Dhe kjo ka ndohë, Taif i kam pranu islami, ka hek shumë për nga mërës e sëra me këta, edhe lufta ka bërë mirë po, pasi që kanë hi në islam, edhe ka shumë edhe djetarë kohë në sodit, bile ka takime të ulemave që ka bërë në Taif. Kishë bërë doa për nga mërës e sëra, pësat nuk dhe ishin ata. Një rast për temull që ka në vetë e kina po me sytë tonë, është interesant. Do student prej Shqipërie, shqyqosë se qëfar njërës, pse nuk është ngut për nga mërës e sëram, i më shishëm me njërzit, shqyqosë se qëfar njërës kanë dalë prej mos ngutjes e për nga mërës e sëram. Qka ishim, thot, një student në Taif, thot, shkutëm, thot, edhe bom zjare, një shok, thot, edhe kur nga pa njoni, mur vesh qka student në zonës dijes, të label ilm, për nëzësit e dijes, për nga mellës e sërem, ka thonë të respektohon, sepse, aji qka kërkon dije, edhe me lekti shtrin fletat, nga shkaku i vlerës të madhe qka e bom kë njeri. Rruga e letë për në gjenet, është në kërkimin e dijes. Edhe thot, na pa, thot, ki plaku, edhe na thot, dhe të vini të une ndre, kam qif, se jeni student, asë nuk na njef, asë nuk e dim kushan. Edhe thot, ne i tham se nuk kena ko, jemi të zanët dhe të kthehemi. A i thot, filloj të qaj, dhe më thot, si mundet, unë u thirin drek, në zanës dijes, për labë e lirmë, thot, ju ma ktheni ftesën time. Më thot, që se qëfar njëri, qëfar njërës, bën mshira e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E për këtë arsye edhe ne nuk duhet të ngutemi ndonjëherë, asnjëherë kur i bëjmë dikujt davet nuk na shkon mendja natën çohosh edhe të bësh dua për ato Allahu zoj. Drejt na shkon mendja Allah ka qetra, shkatrova se bën e këtë ose xahile se këtë diçka. Për këtë arsye edhe thirrja është ma e dobet kër njeriu nuk ka mshirë dhe rahmet në zemrën e vetë. Gjithashtu për shembujve
madhështor të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është rasti i një jehudijët qka i ka shërbyer pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe është smuk i fëmiju fëmi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka shku dhe ka vizitu të më tanë ka qenë pak para vdekjes ka qëndru i dërgore Allah sallallahu alaihi wasallam tek koka e këti fëmijën. Si shejtani që ka mundohet njerin të qenë kufër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mundu për në kajer. Për të pranu islamin. Në qka, tuk ka hopë shumë kohë, di fjallë, eslim, pranu islamin. Ha? Edhe qka ndodhë, Fëmija si fëmija i ka shqyqiu babën. Pse? Qka ti thosë e babën? Dushta, a o mirë, a së është mirë. Baba jahudi, nuk është musliman. A ma i kanë ditë se për nga mërës e sërem është njeri drejtë. Edhe pështë që kanë pranu. Se kanë mendu se dhe vijë pi Israelve, për nga mërës e sërem, për nga mërës që ka dhe vijë, mirë për kërkarët për Arabëve atër keferubi. Atër që ka i thotë, ki jahudiju fëmiju të vetë ati Ebul Kasim dëgjohë thët Ebul Kasimi një prej kunjave të pejgamberit së sërem pra prej nofkave të ti ka qenë dhe Ebul Kasim ka thënë dëgjohë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam fe esleme dhe e pranoj islamin me një transmitim tjetër të Nesaiut të nëse ki fëmiju ka thënë eshhedu an la ilaha illallah wa anna muhammeden rasulullah dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut, pra dëshmoj se nuk ka të dhurë tjetër për poshtë Allahut dhe se Muhamedi s.a.s. është i dërguari i ti. Doli pejgamberi s.a.s. prej shtëpisë së këtij fëmijut, vdiq pra ke fëmiu, e tha shahadetin edhe vdiq dhe tha alhamdulillahi alladhi anqadhahu min an-nar. Falëndrimi takon Allahut, çka e shpëtoi kët fëmijun prej zjarmit të gjenemit. Kur themi fëmi, këtu ndoshta ka hinë për vërtet. Gjithashtu, prej mëshirës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me besimtarët, ansa Allah xhishanuhu thot, lekad gjaekum rasulu min enfusikum azizën, një ka ardhë pejgamberi prej jush, Azizun alehi ma anitum harisun alekum bil mu'minin e raufu rahim. I vjen rënd për nga merit sallallahu alaihi wasallam kër ju bëni diqka të keqe dhe është i mëshirëshëm me ju. Bile edhe kur ka ndodhë rast diqka e njënit prej sahabe pa qka ka verdh ja kanë nxjerë dorën, ka fillu të qaj për nga merit sallallahu alaihi wasallam edhe ka thonë nuk dëshiroj duhet të vdesi dhe nuk duhet të shofë punë të këqia në mesin tuaj. Edhe njëjtë kur ka ndodhur me çështjen e zinas, kur e kanë ekzekutuar njënin, ka filluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prap, edhe në këtë rast ka thënë pse nuk e lart, se ka desh mazi ka desh të fole me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kur e ka pasur është dënimi vdekja, domethënë ka desh prap të flasë me të dërguarin e Allahut, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë pse nuk e lart të vi dhe të bisedon me mu. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith ka thënë, të cilin transmeton Xherir ibn Abdullah, thot: "Men la yarhamu an-nas la yarhamuhu Allahu azza wa jalla." Kush nuk i mëshiron njerëzit, atë nuk i mëshiron Allahu subhanahu wa taala. Ebu Hurere radiallahu anhu përcjell dhe thot se semi të e balkasim e kam dëgjuar të dërgurin Allah s.s. duke than la tun za ur rahmetu illa min shëkijin nuk i nëzirët prej zemrës së ti nuk ja merë Allah s.w.t. më shiren dikujt nga zemrë e ti për posa ti cili është fat keq gjithashtu Abdullah ibn Amri radiallahu anhuma për cilë dhe thot se i dërgurin Allah s.s. ka than Arrahimuna yarhamuhum Arrahman. Të mëshirshmit i mëshiron kush? Mëshiruesi, pra Allahu subhanahu wa taala. Irhamu
من في الأرض يرحمكم من في السماء مشيروني أتا تتسيلة تيان نتوك دو تيو مشيرون أي تسيلة أشت نتير الرحم شحنة من الرحمن مشيرة أشت ديك أبو ريث مغا الله سبحانه وتعالى برغا مشيرة ماذا الله ذو الجلال فمن وصلها كش امبان اتا امبان لذر الله سبحانه وتعالى كش ابرت ابرت الله سبحانه وتعالى برا ديستانسونات نيري تيلي نوكا مشير جيتاشتو ني حديث شوم انترسانت اذا ما فميت مشيره بيغامبر صلى الله عليه وسلم مفميت انس ابن مالك رضي الله عنه برتيل اذا ثوت جاء الشيخ يريد النبي صلى الله عليه وسلم أرثت نبلاك نكوه نبي أمرت صلى الله عليه وسلم فأبطأ القوم أنه أن يوسعوا كورا بانش كافي نبلاك وسيكور نكا كان يرمي برسناليتات ملبقى تيام بلاك إذا أسكوش تتوكي لرأي روغن تفروه تكي درغوري الله صلى الله عليه وسلم Çka tha atër për nga meri sallallahu aleyhi sallam, lejse minna nuk është prej nesh a i cili men lemjerham sagirona, nuk i mëshiron fmi ton vë ju vëkir kebiruna dhe nuk i respekton pleqt ton. Si që që farë mesetari i ka islami? Me fmi të që ka janë dobet do t'jesh i mëshirëshëm, me pleqt tjesh i cilëshëm. Sepse plesht kur hinë edhe në mosh, bohën pak dhe njerësit të bezdisët. Për këtë arsie, e vërrejmë se i dërguar e Allah së sëlem në kam su një mesatare. Jo të shkëmë në ekstrem, as me këto, as me ata, ose vetëm një në anë të amajmë, mirë po, të jemi me mesatare. Gjithashtu për nga mërë së sëlem edhe mëshirë ndaj vajzave, ndaj gjinis femrore. Ka shumë hadithe në këtë kontekst, për dhe të ceki vetëm një, mos zgjerohemi shumë. I dërguari Allah s.s. ka thanë, nga Busejd el-Hudri, la je kunu li ahadin thelatha benat, gjdo kush që ka ka tre vajza, ose tre motra, ose dy vajza, ose dy motra. Dhe ka frikë Allahun subhanahu wa taala ndaj tyre, duke u sjellur mirë me ta, hyn në xhenet. Në qoftë se nuk ke vajza, ke motra, edhe sillesh mirë me ta, hyn në xhenet. Kështu është pra hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë për njerëzit që nuk i mëshiron dhe një shëqëri ashtu si që i mëshiron islami për jetimat. Qëka thot për nga meri së sëlam? Kefilu ljetimi lehu au li gajrihi a i cili e merë për siper një jetim. Thot une, ene vë hua ke hatejni fil gjenne, unë dhe aji jemi në gjenet si këta të dyjat, transmetusi i hadithit Maliki thot se bëri me shenjë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për këta dy gishta, për gishtin tregues dhe gishtin e mesëm. Pra kaç afër do të jesh pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, një njerëz që kujdeset për jetimat. Një herë ka ardhur një person te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ka thënë: "Zemrën e kam shumë gurt." Kur duket dënë herë vetja si thënë se je katil ose i ashpër. Çka i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kale lehu imsah rëse ljetim. A dëshiran të bëhë shqibut, qka, në qëfëse nuk mund është të ndimësh me tola, qka preke kokën e jetimit vë atë imil miskin dhe ushtjeje një fukara. Këta ishin disa hadithë dhe disa ajete të cilët të regojnë për mëshirën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila ka qenë mëshirë për tan alemin. Lusim Allahun subhanahu wa taala të na bënë edhe neve të mëshirshëm, të mëshirojmë të tjerët, kështu që të na mëshiron neve Allahu subhanahu wa taala.
dhe lutjet tona të fundit janë gjithë falëndrimit takon Allahut Zotit të botrave, ahiret dhe avanën, elhamdulillahi rabbil alamin.